vite në vijim. Në siguri, Kosova nuk është më e pambrojtur sikurse dikur. Buxhetin e ushtrisë e trefishuam, blerjet për armatim e municion u qindfishuan. Kemi dyfishuar numrin e ushtarëve, me 2271 rekrutë të rinj për Forcën e Sigurisë së Kosovës. Kemi ngritur moshën e rekrutimit nga 23 deri në 25 vjeç dhe kemi hequr tavanin prej 5000 pjesëtarësh. Në mandatin e ardhshëm do të ndajmë mbi 1 miliard euro për Forcën e Sigurisë së Kosovës. Dikur ju e dini që na kërcënonin bandat, sot rendi dhe ligji janë në duart e sigurta të policisë e të ushtrisë sonë. Në veriun e Republikës sonë, rendi dhe ligji nuk janë mysafirë të rrallë, po janë zot shtëpie. Nuk ka më të ashtuquajtura mbrojtje civile e brigada të veriut, ka Polici të Kosovës. Ata mund të bëjnë qysh po bëjnë postime nga Kraleva e Serbisë dhe vërtet është për të ardhur keq që fqinji ynë verior i mbron, i strehon dhe i financon këta terroristë, ndër të cilët spikat Millan Radojçiq, kryekrimineli i sulmit terrorist në Banjskë. Sidoqoftë, me apo pa mbrojtjen e Serbisë, ata në Kosovë janë arrestuar e asgjësuar. Në Banjskë, Policia e Kosovës sekuestroi nga terroristët 165 armë dhe sistem armësh, si dhe 63 083 municione, ku përfshihen granata, mina, eksplozivë dhe predha. Përveç këtyre, në vitet 2021-2026, në veri të Kosovës, policia jonë ka kapur 611 armë të tjera dhe 17 765 municione. Pra, po t'i mbledhësh këto, del se arsenalet e kapura kanë qenë të mjaftueshme për shumë qindra terroristë që do të kishin armatim dhe municione të bollshme për të bërë trazira e destabilitet në Kosovë. Ne mund të themi, bazuar në këto shifra, se përgjatë qeverisjes sonë të mirë, institucionet e rendit publik në vendin tonë kanë parandaluar një luftë të re, të cilën e kanë planifikuar dhe e kanë synuar ata që e urrejnë forcimin e Kosovës, ata që haptazi angazhohen me çdo mjet kundër stabilitetit, sigurisë e paqes në Kosovë, kundër Qeverisë së Kosovës, kundër votuesit të Kosovës, i cili vazhdimisht po tregon që e dëshiron qeverisjen e Vetëvendosjes. Në veri të vendit, që përbën afër 1/6 e territorit, nuk ka më barrikada e struktura paralele. Nuk ka më kapadainj, zullumqarë e kontrabandistë, nuk ka më pika doganore që digjen, por ka kufij që mbrohen e ruhen, ka rend dhe qetësi publike. E pra, sovraniteti shtetëror nuk matet me deklarata televizive në Prishtinë, por me sigurinë e qytetarit në Leposaviq, Zubin Potok, Zveçan, Mitrovicë. Ne e kemi shtrirë sundimin e ligjit, e kemi shtrirë shtetin tonë në gjithë territorin e Republikës, sepse e kemi dashur Republikën më shumë se rehatinë tonë. Në veri, ku para vitit 2021 nuk kishte asnjë stacion policor, sot kemi nënstacione rrotull kufirit që garantojnë sovranitetin e Republikës në çdo cep të territorit. Heroi ynë, rreshteri Afrim Bunjaku, dha jetën për sovranitet shtetëror, integritet territorial. Lavdi Afrim Bunjakut dhe lavdi çdo ushtari dhe polici që e ruan territorin dhe popullin tonë! Të dashur aktivistë, Opozita po e kërkon pushtetin duke bllokuar progresin. Kjo është sikur të kërkosh të bëhesh kapiten i anijes duke ia shpuar fundin asaj. Ata refuzuan të votojnë gjatë vitit 2025 kryetaren e Parlamentit, Albulena Haxhiun. Refuzuan të votojnë për Glauk Konjufcën, njeriun e dytë më të votuar në historinë e Kosovës. Kuptohet, për mua refuzojnë gjithmonë, nuk duan të më shohin me sy, e dalin televizionet e tyre për të thënë se si unë u dashka të eliminohem me çdo mjet. Refuzuan të votojnë, qysh e dini, edhe për 1.1 miliard euro marrëveshje ndërkombëtare dhe e çuan vendin në ato zgjedhjet e kaluara, refuzuan buxhetin, refuzuan rritjen e pensioneve, tash na i humbin dhjetëra milion të mbështetjes nga bashkësia ndërkombëtare, përveç atyre mbi 10 milion për organizimin e këtyre zgjedhjeve. Shtrohet pyetja pse? Bindja ime e fuqishme është se qëndrimet e tyre vijnë nga frika. Frika e tyre nga fitorja jonë është më e madhe se dashuria e tyre për vendin. Më të madhe e kanë frigën e urrejtjen ndaj nesh, sesa atdhedashurinë për Republikën e Kosovës. Vetëm e vetëm se nuk pranuam pazaret e oligarkëve, ndarjet e terminaleve doganore dhe postet e ambasadorëve. Ata u bashkuan të gjithë kundër nesh, PDK, LDK, AAK dhe Lista Serbe. Jo për ta ndërtuar shtetin, por për ta rikthyer atë në burim privat pasurimi. Përballë këtij fronti të errësirës, ne me dritën e Naimit apo dhe me dritën e Sokratit i themi popullit nuk ka kthim prapa, ka vetëm ecje përpara. I keni dëgjuar pa numër herë teksa thonë Kurti po e izolon Kosovën. Unë u përgjigjem Kosova kurrë nuk ka qenë më e pranishme dhe më e mirëpritur në kancelaritë e botës sesa tani. Të përfaqësuar me dinjitet në nivele më të larta se çdo herë tjetër, teksa jemi në udhë të mbarë, madje edhe me vendet mosnjohëse për njohje të reja, por edhe për integrimet evropiane e evroatlantike. Nëse vërtet doni të gjeni ndonjë izolim, e po, jemi të izoluar nga korrupsioni. Jemi izoluar nga pazarllëqet e natës, po. Jemi izoluar nga krimi i organizuar, po. Por jemi të hapur ndaj vlerave, jemi të hapur ndaj dinjitetit, jemi të hapur për punë dhe për bashkëpunim. E edhe nga opozita kërkuam bashkëpunim për presidentin, por ata nuk na e ofruan asnjë emër. Apo edhe kur flisnin për ndonjë emër, nuk e ofruan asnjë nënshkrim. Apo kur edhe i treguan disa nënshkrime, nuk ishin nënshkrime për ndonjë emër. Hapjes sonë ata iu përgjigjën me bllokim e vetëm me bllokim. Prandaj edhe quhen blloku opozitar. Me fjalë të tjera, të nderuar delegatë të Këshillit të Përgjithshëm të Lëvizjes Vendosje, opozita bllokon për shkak se tashmë kemi bllok opozitar. Është në qenien e tyre bllokimi. Ju e shihni se si mbështesin, ndihmojnë njëra-tjetrën dhe sa shpejt e kollaj bëhen bashkë kundër Vetëvendosjes dhe qeverisjes sonë. Në vitin 2025 thanë nuk e duam Albulenën. Erdh një aktgjykim super kreativ i Gjykatës Kushtetuese, i cili tha që Albulena ka drejt tri herë të propozohet. Në vend të Albulenës e sollëm kryetaren e partisë Guxo, që gjithashtu është partnere e koalicionit tonë, Donika Gërvallën, tha nuk e duam Donikën. Pas Donikës, ministrin e Financave Hekuran Muratin, tha nuk e duam as ministrin e Financave Hekuran Muratin. Pas Hekuran Muratit, erdhi ish ministrja e Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit, tash kryesuese e grupit tonë parlamentar, Arbërie Nagavci, tha nuk e duam as Arbërien. Në fund e votuam propozimin e Arbërisë që nuk e deshën Dimal Bashën, siç e dini ju. Dhe kur erdh puna te qeveria, thanë, s'vjen konsiderim Albini, po ja ku është Glauk Konjufca. kandidat për kryeministër, tha nuk e duam as Glaukun dhe shkuam në zgjedhje. Sivjet, nuk donin kurrfarë propozimi konsensual për president të Republikës. Dhe çfarë bëmë ne, më pak se 30 orë para mesnatës ndërmjet 5 dhe 6 marsit, propozuam Glauk Konjufcën, mbi 318.000 vota. Nëse s'kemi konsensual askë, atëherë po e prezantojmë atë që ka ma së shumti mbështetje popullore, sepse fundja ky është edhe kuptimi i demokracisë. Ky është kuptimi i zgjedhjeve elektorale. Dhe kundër kandidati Glaukut, më pak se 3 orë para mesnatës ndërmjet 5 dhe 6 marsit, ishte deputetja jonë e nderuar, doktoresha Fatmire Mulhaxha Kollçaku, tha nuk i duam këta asnjërin. Me dekret prezidencial, ju thanë gjithë deputetëve, shkoni në shtëpi, kur ishin bërë veç se 2 muaj e gjysmë që ishin mbajtur zgjedhjet. E fituam një kohë shtesë prej rreth 5 javësh dhe u përpoqëm me krejt çka dimë e mundemi. Lidhjes Demokratike të Kosovës i tham: Ejani në bashkëqeverisje, zëvendës kryeministrin dhe 4 ministri, që është dy fishi asaj që ka partia Guxo. Thanë jo. Atëherë edhe Lidhjes Demokratike të Kosovës, edhe Partisë Demokratike të Kosovës, ju tham, me qenë se e keni shumë hall që ne po i marrim 3 pozitat e larta shtetërore, le ta bëjmë një rokad në kryesinë e Kuvendit, ku ju merrni kryetarin e Kuvendit, ndërkaq kryetarja jonë bëhet nënkryetare, nënkryetari juaj bëhet kryetar. Ose edhe kryetari i partisë le të bëhet kryetar. Është çështje e tyre. Së pari LDK-s, jo, PDK-s, po ashtu jo. Dhe kur as kjo nuk pati sukses, ne thamë që tërhiqen Glauku dhe Fatmirja, nëse ju na i sjellni 3 emra, sepse PDK-ja me 22 deputet dhe LDK-ja me 15 deputet duhet bëhen bashkë që të propozojnë një emër të vetëm. E ne ju tham, ju që bashkë kur bëheni, mund të propozoni veç se një emër, ju propozoni 3 emra dhe ne ua garantojmë që njëri prej tyre zgjidhet. Edhe a din si e garantojmë? Ju tham që ua garantojmë sepse së pari ua japim nënshkrimet që ata të kualifikohen për aplikim dhe në fund ju ua garantojmë që do të zgjidhet njëri prej tyre. Asnjë përgjigje prej tyre. E kur japim përgjigje, bllokim, refuzim. 3 kandidat, PDK dhe LDK, që i kanë vetëm 37 nënshkrime në rastin më të mirë, kanë mundur të na i propozojnë, ndërkohë që atyre ju nevojiten 90 nënshkrime. Por ata me 37 kandidat në rastin më të mirë dhe ne si mazhorancë me 66 kandidat do të mbrinim edhe mbi 100 nënshkrime, kështu që 90 do t'i kishim të sigurta. Paramendoni seancën e Kuvendit të Republikës, ku duhet të votohet patjetër për njërin prej 3 kandidatëve që të gjithë ata 3 të propozuar nga opozita, e cila përndryshe kur bëhet bashkë, këtu po e fusim edhe subjektin tjetër AK-n, PDK, LDK, AK, të tria së bashku i kanë 43 deputet, na 57. Krejt mi bo bashk, nuk bojnë sa na. Krejt mi bo bashk, duhet m'ja ushtu edhe një tretën e tyne për mu bo sa na. E na ju tham, ju propozoni 3 kandidat, ne u zgjedhim njërin, thanë jo. Partia Demokratike e Kosovës ndodhet në kuadër të familjes së partive liberale evropiane, Renew Europe, ripërtrije Evropën. Kështu quhet familja e partive liberale në Evropë, ku bën pjesë P D K-ja. Lidhja Demokratike e Kosovës bën pjesë në familjen evropiane të partive të djathta që quhet Partitë Popullore Evropiane. Le të shkojnë edhe PDK edhe LDK, le të pyesin në familjet e tyre ideologjike evropiane. Çka mendojnë ato? për ofertën e kryeministrit dhe kryetarit Kurti nga Lëvizja Vetëvendosje për bashkëqeverisje e për ndarje pushteti në shtetin demokratik. Por nuk guxojnë ta bëjnë këtë. Sepse është absurde refuzimi i tyre për propozimet tona. Me madhësinë e vogël në cilën kanë rënë, të mos pranojnë këto ofertat gjeneroze tona, tregon se situata është iracionale. Por ne jemi subjekti fitues dhe racional, ndërkohë që bllokimi është bllokim i humbësve dhe iracional. Të nderuar delegatë, aktivistë, ata po bllokojnë, por ne do të vazhdojmë. Republika e Kosovës ka ushtruesin e detyrës të presidentes, Albulena Haxhiu, ka kryeministrin në detyrë, mua, ka qeverinë në detyrë, gjithë këta ministra e zëvendësministra. Ajo çka s'ka Republika e Kosovës është parlamenti. Opozita e ka skenë parlamentin, se ajo në qeveri nuk është. Ajo e ka privuar veten nga skena e vet. Prandaj shteti ynë me punët e mbara e të mira do të vazhdojë. Ky bllokim nuk është pra thjesht bllokim ndaj nesh, para se gjithash është bllokimi që ia bëjnë vetvetes së tyre. E pas zgjedhjeve ne sërish do të kërkojmë bashkëpunim për një president jo partiak. Për një president të ri jashtë skenës aktuale politike, me integritet e me kompetencë, me vlera e me merita profesionale e kombëtare, dhe ata e dinë që kjo ofertë e jona është shprehje e hapjes sonë që është tipike për një subjekt demokratik, por atë që ata mbase nuk e dinë dhe është mirë ta kuptojnë është se edhe populli e di të vërtetën. Është e kotë që të përpiqen ta mbulojnë të vërtetën me sajesa, me sofizma, me narrativa false që i përsërisin nëpër mediat e tyre private. Një mendimtar i njohur thoshte se e vërteta nuk ka nevojë për shumicën që të mbetet e vërtetë, por shumica ka nevojë për të vërtetën që të mbetet e lirë. Dhe në Kosovë shumica e di fort mirë të vërtetën dhe ajo është e lirë.